Gjykata apelit vendosi të martën të lërë në burg 49-vjeçarin Altin Kuka, dy djemtë e tij Ervisin dhe Mauricion, por edhe bashkëpunëtorin e tyre Tomor Zykën, të cilët u arrestuan disa javë më parë si të dyshuar për vrasjen e dy vëllezërve në Roskovec, Lavdrim dhe Gramos Kurtaj. Katër të arrestuarit apeluan vendimin e shkallës së parë të gjykatës së Fierit, duke pretenduar një masë më të butë sigurie, por me një vendim unanim, togat e zeza të apelit lanë në fuqi arrestin me burg të marë fillimisht me 13 shtator. Para dyerve të gjykatës së apelit ishin bledhur fëmijët, nëna, vëllezërit dhe dhjetra të afërm të tjerë të dy viktimave Lavdrim dhe Gramos Kurtaj. Nëna e Lavdrim dhe Gramos Kurtaj, Sevgjie Kurtaj, kërkon dënim maksimal për autorët. Ju lutem shumë, dënimin më të madh të marrin ata për nenën, se nenja ka 30-40 ditë pa mush, syri po rrin në spital. Prandaj ju lutem shumë, mos fus dhimbjet e tjerë në sherr. Edhe vëllai viktimave kërkoi drejtësi nga gjykata, duke shtuar se vëllezrit e tij nuk u kishin asnjë faj autorëve. Lutem prokurorisë, gjykatës, ministrisë drejtësisë, instanca më të larta, lizbatuese. Dua që kriminelët, bashkëpunëtorët, të marrin dënimin maksimal, të marrin dënimin që u takon, mos na vrasin neve për së treti, se dy vëllezër na ikën. Altin Kuka, 49 vjeç, dyshohet se pas një sherri banal, ka marrë armën dhe bashkë me dy fëmijët e tij Ervis Kukën, 21 vjeç, dhe Mauricio Kuka, 18 vjeç, ndihmuar edhe nga Tomor Zyka, kanë vrarë vëllezrit Gramos dhe Lavdrim Kurtaj.